Një përplasje fizike është regjistruar këtë të hënë mes përfaqësuesve të Partisë Demokratike Shkodër dhe policisë pranë KZAZ-s numër 2 të qytetit të Shkodrës. Përfaqësuesit e Partisë Socialiste në KZAZ kanë tentuar të hynë ambientet e pallatit të sportit për të nisur punën, por janë penguar nga përfaqësuesit e Partisë Demokratike dhe të Bashkisë. Ju kërkohet me zbatu disa urdhra nga përtuin totalisht në shkelje të ligjit. Jo, unë zbatoj vendimin e KZAZ-s. Po nuk jeni me zbatu vendimin e KZAZ-s. Më fal, ka një vendim KZAZ-n, MKQZ-n, i cili është dekreti i presidentit që ka këta veprime të anullu datën 30 si datë zgjedhjesh. Në përmjet institucionëve përkatëse, unë jam i detyruar të zbatoj dhe do të zbatoj. Jo, ju një detyruar të zbatoni ligje, të gjithë. Edhe kur të më kërkoni ndihmë, të gjithë unë jemi të detyruar me zbatu ligjin, jo urdhrat, as të prorve dhe as vendimet e KQZ-s. Po ju bëj thirrje edhe një herë, ka mundësi që na lejoni të kryejmë detyrën. Shiko, shumë e vështirë me ju lën me shkel ligjin. Për ne na kërkoni diçka të cilën e kemi shumë vështirë. Ju po na kërkoni me shkel ligjin. Jeni në shkelje të plot të ligjeve të shtetit. Nuk po merrni vesh, kështu që jemi detyruar që ne të sigurojmë. Jo, po merrni vesh. Mund të më thonë vetëm nga kush është urdhri juaj? Është vendimi i KZAZ-s e cila më thotë kërkon mbështetje. Më fal, ju funksiononi me bazë një urdhri. Ku nga kush ka dalë urdhri i cili referohet vendimit të ligjit? Po ligji dhe kodi zgjedhor e thotë çfarë? Në moment vendimi presidenti kur KZAZ-ja nuk ka kushtet për me punuar ose kanë një problematik të saktuar, un jam i detyruar me bazë vendimit ta mbështes. Datën e zgjedhjeve vendosin. Data e zgjedhjeve vendosen me dekret të presidentit. Me rivendosjen e kushteve optimale për punë. Masi presidenti ka anulluar datën 30, largohem edhe me vendimin për katës dhe me procedurën për katës. Këtu ka pasur përplasje mes policisë së shtetit dhe përfaqësuesve të Partisë Demokratike, ish deputetëve demokratë, të cilët në mbështetje të vendimit të bashkisë për të kërkuar lirimin e ambienteve. Pas debateve anëtarët e Partisë Socialiste janë larguar, ndërkohë anë të një shkrese Bashkia Shkodrës i kërkon policisë ta mbështesë për zbatimin e dekretit të presidentit Ilir Meta, i cili anullon 30 qershorin si datën e zgjedhjeve vendore.